Avokati i popullit ka rekomanduar nisjen e hetimeve për drejtorin e burgut të Lezhës. Përmes një njoftimi për shtyp, avokati ka denoncuar faktin se zyrtarët e këtij burgu nuk kanë raportuar për shenjat e dhunës ndaj një të paraburgosuri. Gjithashtu zyrtarët e burgut të Lezhës kanë penguar hyrjen në ambientet e paraburgimit të mjekut ligjor. Avokati i popullit ka rekomanduar këtë të martë nisjen e hetimeve për drejtorin e burgut të Lezhës. Përmes një njoftimi për shtyp, avokati ka denoncuar faktin se zyrtarët e këtij burgu nuk kanë raportuar për shenjat e dhunës ndaj një të paraburgosuri. Ndonë se shtetasi paraburgosur ishte me shenja dhune dhe i shoqëruar me një kartel mjekësore nga Komisariati i Policisë Shkodër, antarët e komisionit pritës të kësaj IVP-je nuk kishin kryer detyrën konform akteve normative në fuqi për të pasqyruar në regjistrin përkatës shenjat e dhunës ndaj tij dhe rrethanat e ndodhjes së saj. Ndërkohë, drejtori i IVP Lezhë në bashkëpunim me juristin dhe shefin e sigurisë të këtij institucioni nuk kanë lejuar mjekun ligjor të hyjë brenda në institucionin e ekzekutimit vendimeve penale në Lezhë që të kryej ekzaminimin mjeku ligjor të dëmtuarit. Sipas inspektoriatit Koçobashi, veprimet e zyrtarëve të burgut të Lezhës krahas funksionimit normal të institucionit kanë dëmtuar dhe misionin kushtetues të avokatit të popullit për mbrojtjen e të drejtave të njeriut. Gjithashtu, zyrtarët e burgut të Lezhës kanë penguar hyrje në ambientet e paraburgimit të mjekut ligjor, thuhet në pretendimin e avokatit të popullit.